lutje kur sëmurej ose kur i binte ndonjë pasim. Vetëm për ty është falënderimi dhe lavdërimi që unë vazhdoj të kem shëndet të mirë. Vetëm për ty është falënderimi dhe lavdërimi për ato sëmundje dhe dobësi që ti bëre në trupin tim. Unë nuk e di o Zoti im se në cilën nga këto dy gjendje ti meriton më shumë falënderim. Cila nga këto dy kohë ka më përparësi për të të falëndëruar ty? Koha e shëndetit në të cilën ti përgatite për mua ushqimet më të mira dhe më të shijshme, me të cilat më aktivizove që të meritoj kënaqësinë e mirësisë tënde, dhe me të cilat ti më forcove dhe më bëre të mbarë të jem në bindjen tënde, apo koha e sëmundjes, me të cilën ti më shpëtove prej gjunaheve me mirësitë me të cilat më respektove. Lehtësim nga bara e gjunaheve që rëndojnë mbi shpinën time, pastrim prej të këqijave ku jam zhytur, tërheqje e vëmendjes për të bërë teube dhe kujtes për të shlyer gjunahet me dhënjen e mirësisë. Gjatë kësaj kohe çdo punë të pastër që kanë shkruar për të mirën dy shkruesit, të cilët nuk ka zemër ti mendoj e nuk ka gjuhë ti shqiptoj, ato janë bamirësit e punëve të tua për mua. O Zoti im, dhuro paqe dhe shpëtim për Muhammedin e për familjen e tij. Bëje të dashur për mua punën me të cilën ti je i kënaqur prej meje. Bëje të lehtë për mua atë që ti ke vendosur për mua. Më pastro nga ndyrësia e punëve të kaluara. Shuaje prej meje të keqen e punëve të mia të mëparshme. Bëj që unë të fitoj suksesin e shijimit të ëmbëlsisë, së qetësisë pas sëmundjes. Më mëko me kënaqësinë e plot. Bëj shpëtimin tim prej sëmundjes që kisha deri në shërimin tënd, shndërimin tim nga i shtrirë për tokë deri në tejkalimin tënd, shpëtimin tim prej mundimit të rënd deri në kënaqësinë e mëshirës tënde dhe shpëtimin tim nga kjo gjendje e rënd. Me të vërtetë, vetëm ti je filluesi i bamirësisë, dhënësi mirësive të mëdha e të vazhdueshme. Vetëm ti e dhuruesi bujar, vetëm ti e zotruesi madhështis dhe inderimit.